Lufta kundër krimit të organizuar, ndërtimet paleje, krimet mjedisore dhe siguria rrugore do duhet të trajtohen me zero tolerancë nga policia shtetit. Dërsa prezentoi buxhetin e 2022-shit për Ministrinë e Brendshme, Kryeministri Edi Rama u shpresë janë pikërisht efektivet e policisë përgjegjës në momentin që tolerojnë këto situata, prandaj u kërkoi që kjo të marrë fund. Rama tha se do të hiqen patrullat dhe territori do të monitorohet nga kamerat inteligjente. Lufta kundër krimit është prioriteti prioriteteve, përfshirë të gjitha aspektet e saj dhe është një front ku është bërë progres i dukshëm, por ku ka ende shumë për të bërë. Prioriteti dytë, ngritja në një nivel sigurie më të lartë e gjithë qarkullimit rrugorën Republikën Shqipërisë. Dhe paralisht me këtë, vendosja e një kontroli absolut mbi teritorin e Republikës Shqipërisë është e patolerueshme që të ndodhin para syve të policisë shtetit krimen mjedis. Dhe është e patolerueshme që efikasiteti më i lartë në goditjen e krimit mjedis të jetë në formën e gjobave për njerëzit në fshatrat thellë që hedhin një avli dhe të mos jetë në formën e goditjeve me tolerancë zero për ata që mbushin detin me zhavor apo hedhin beton në plazh. Prioriteti tjetër është pikërisht rritja më tejshme e standardeve të shërbimit ndaj qytetarëve. Me satelitët që ne do të hedhim të parin në Mars, do të kemi në dispozicion të institucioneve shtetërore të dhëna në kohë reale për ditë. Është e patolerueshme që të vazhdojnë ato pikat e shitjeve të traktorëve e të tullave mu në autostradë. Satelitët do të bëjnë të pa mundur, jo kultivimin e parcelave të tëra, por kultivimin për te i 70 cm që është pika që ata që satelitin nuk shë më në mënyrë detajuar. Pra, çdo ditë në kohë reale, policia shtetit do të ketë për para syve çfarë ndodh në të gjithë territorin e Shqipërisë. Jashtë vëmendjes së kryeministrit nuk mbeti as dhuna efektivit të policisë me një prej gazetareve të terrenit, ku paralajmëroi se kushdo që guxon të përsërisë ato sjellje do të përjashtohet automatikisht nga rrallët e policisë. Trupa e policisë shtetit, figura e policisë shtetit nuk ka nevojë për asnjë gjest dhe asnjë fjalë të tepërt, sepse është mishërimi i ligjit dhe ligji nuk flet, nuk bërtet, nuk kërcënon, nuk shan, ligji vepron. Ministri i Brendshëm Bledi Çuçi tha se në buxhetin e 2022-shit do të investohet edhe më shumë në teknologji, në mënyrë që policia të ketë kontroll të plot në monitorimin e të gjithë territorit të vendit. Me gjenerator të re në policinë e shtetit dhe revolucionin teknologjik që ne po bëjmë gjithmonë më tepër, jam i bindur që në pak kohë kjo trup do të ecë në të njëjtën kursi shpejtësie me policinë e vendeve të Bashkimit Evropian. Rritja për herë të parë me 81% krahasuar me një vit më parë buxhetit për drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit do të përkthehet në rritje të pagave, modernizim dhe investime në infrastrukturë, ku sipas Gledis Nanos, faqja e policisë së shtetit do të jetë ndryshe në përballjen e këtyre situatave.